I nderuar Zoti Ministër, të nderuar familjar dhe të afërm të Sajmir Hoxhës, të nderuar kolegë dhe pjesëmarrës. Sot ka shumë dhimbje. Është një ditë e trisht, por dhe një ditë reflektimi. Ka shumë dhimbje për prindrit, bashkëshortën dhe dy engjëjt e kolegut tonë të paharruar, Sajmir Hoxha dhe familjarët e tij. E trisht dhe e dhimbshme për gjithë organizatën e policisë, pasi humbëm një tjetër koleg, shok, mik, por mbi të gjitha, një oficer të përkushtuar për të kryer detyrën e shërbyer atë dheut. Atë dheu sot nuk mund të ketë një mik më të mirë se ty, Sajmir. Për mua, si drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, nuk ka moment më të vështirë se ky të gjej fjalët e duhura për të ngushëlluar familjarët e Sajmirit, si dhe të përshkruaj me pak fjalë karrierën 18 vjeçare të tij në shumë komisariate të vendit, në çdo detyrë të përmbushur më së miri. Fal për kushtimit e ndershmërisë, Sajmiri krijoi profilin e një punonjësi të respektuar e të vlerësuar nga qytetarët. Ndaj të gjithë tashmë kemi barrën e rëndë të mirënjohjes dhe respektit që nuk do të mjaftojnë kurrë përballë veprës sublime të tij dhe qindra dëshmorëve të adeut. Por kjo ditë është njëkohësisht dhe ditë reflektimi për të gjithë ata që duan rregullin e ligjit, për të përkrahur më fort policinë e shtetit në përmbushjen e misionit të saj. Ndërkohë, është dhe një këmban alarmi për të ndalur përbaltjen e policisë, duke i shërbyer me dashje apo pa dashje frymëzimit të krimit që me rguximin e ngret dorën vrastare mbi punonjësit e policisë së shtetit. Kolegu im dha jetën në përpjekje për të bërë detyrën më së miri, udhëhequr nga ligji, vlerat e sakrifica deri në sublim. Ai u vra nga një iri i arrestuar më parë nga policia dhe i çuar para drejtësisë, e cila e liroi edhe pse kishte një dënim me disa vite burg. Sajmiri dhe policia sot janë vrarë 2 herë, nga krimi dhe nga drejtësia e vjetër, që shpeshherë vendimet e saj i kanë paguar me jetën e punonjësve të policisë së shtetit. Organizata e policisë është e vetmja që e ka paguar kaq shtrenjtë për mbushjen e detyrës dhe misionit të saj. Dhe kjo për paaftësi, jo për paaftësi apo për mungesë të profesionalizmit të punonjësve të policisë. Punonjësit e policisë përballen çdo ditë me krimin, me palikshmërinë, dalin në mëngjes nga shtëpia duke u përshëndetur me familjarit si të ishte hera e fundit, pasi e tillë është puna dhe misioni ynë. Ndaj, është shumë e nevojshme përkraja masive e qytetarëve dhe agjensive të zbatimit ligjit, që bashkërisht të krijojnë një ambient më të sigurt për qytetarët dhe sa më të pasigurt për shkelësit e ligjit. Punonjësit e policisë janë rojtarët e ligjit, gardianët e sigurisë, të cilët mbrojnë jetën me jetë. Jam i bindur se shumica e qytetarëve janë të pikëlluar për humbjen e jetës së Sajmirit. Këtë pikëllim e kanë shprehur edhe në qindra mesazhe e komente nga dje deri sot të dërguara në adresën e Policisë së Shtetit. Kjo mbështetje na lehtëson sadopak dhimbjen e na motivon për të ecur më përpara. Të nderuar familjar të nënkomisar Sajmir Hoxhës, ju nuk do të jeni vetëm asnjëherë. Jeni pjesë e familjes tonë të madhe që është policia e shtetit dhe për herë do t'ju gjendemi pranë për t'u lehtësuar sadopak mungesën fizike të Sajmirit. Ky moment i ndarjes fizike me Sajmirin është shumë i vështirë, jo vetëm për familjen, por dhe për gjithë organizatën e policisë së shtetit, por edhe burim force e karrierje për të vazhduar luftën me vendosmëri kundër krimit në përgjithësi dhe krimit organizuar në veçanti. Memoriali të dëshmorëve të policisë sot ju shtua dhe një tjetër yll. Do të shkëlqej bashkë me 224 kolegët e tij, të cilët në këto vite dhanë jetën për ta bërë Shqipërinë një vend më të sigurt. Por ulemi para trupit të heroit, duke premtuar se nuk na step asnjë moment kërcënimi e frike. Çdo vështirësi vetëm na qartëson rrugën ku të ecim, në shërbim të qytetarëve
për një Shqipëri më të mirë. U presh në paqe miku, shoku e kolegu in, dëshmorja Deut Sajmir Hoxha. Të paharruara do të jenë përjetësisht kujtimi dhe vepra jote. Familja. Faleminderit, zoti drejtori i përgjithshëm. Ftojmë për të mbajtur fjalën e rastit në emër të familjarëve të dëshmorit, zotin Suleman Sula, mjeshtër i madh. E nderuara familja Hoxha, të nderuar autoritetet të vendit e pjesëmarrës të forcave të policisë së shtetit. Sot jemi mbledhur me dhimbje shumë të madhe në këtë ceremoni mortore që na shkaktoi dora e zezë vrastare, duke ndarë nga jeta birin e familjes së nderuar të Pukës dhe të treve së Pukës, Sajmir Bilal Hoxha. Sajmiri lindi dhe u rrit në një familje të shquar në qytetin e Pukës. Ajo ishte një vatër e shquar e advatarizmit e radhitur kurdoherë në anët më progresive të shoqërisë. Në këtë familje, me përmasat e një instituti të vërtet në jetën historike dhe moralet malsorit dhe të civilizimit qytetar, kanë dalur figura të shqura me vlera e shërbes për te treves. Në trungun e kësaj familje, ka aktualisht mi 28 pjesëtar me arsim të lartë në fushat të ndryshme, si në mjekësi, në arsim, në jurisprudencë, në ekonomi, inxhinieri, ushtri e të tjerë. Ajo shquhet si vatër e dijes dhe brenda e jashtrethit duke dhënë kontribute të shquara. Këtu do ndalemi tek ju Sajmir Hoxha, i cili vjen nga një bab fisnik dhe i shquar në fushën e topografisë. Nga një nën arsimdashse e përkushtuar nga arsimin dhe me 2 motra të dalluara në fushën e jurisprudencës brenda dhe jashtë vendit. Sajmiri, i etur për dije, sa po mbaroi arsimin e mesëm në qytetin e lindjes, e vazhdoi dhe mbaroi arsimin e lartë në Akademinë e Forcave të Rendit dhe u diplomu dhe si jurist. Si qytetar elitar e profesionisti kompletur, shërbeu në radhët e forcave të policisë në rrethin e Tropojës, të Shkodrës, të Tiranës dhe së fundi në Lezhë, kudo u dallu për thjeshtësi, ndershmëri, edukat dhe profesionalizëm të lartë. Krijoi një familje të shënosh, qytetare e mjaft solide me një vajzë nga treva e Tropojës, me arsim të lartë, duke lindur si çift 2 djemë. Prindit, kur erdhi në jetë biri i tyre, para 45 vitesh i vune emrin Sajmir. I tillë ishte për familjen të afërmit, shokët, bashkëpunëtorët, kolegët dhe qytetarët, të cilit i deshi me shpirt dhe u shërbej me devocion e ndershmëri. Dora e zezë ngriti armën kundër shtetit, kundër ligjit, kundër qetësisë, kundër forcave të policisë e rregullit shoqëror, duke na ndarë nga jeta Sajmirin, por jo shembullin, jo jetën për të cilën prindërit dhe komuniteti pukjan e tërë forcat e rendit janë krenar. Ai ra si hero në luftën kundër krimit, kundër kriminalëve dhe forcave tërta, por në kohën moderne të demokracisë, duke metur një yll drite e vlere, hero i popullit në dobi të adhët. Duke përcjell ngushëllimet familjes, gjej rastin të falenderoj morinë e pafund të qytetarëve nga i marrë veni, të cilët u bën pjesëtar në përballimin e kësaj dhimbje, me vizita, me telefonata, me emaile, po ashtu dhe duke marrë pjesë në pelegrinazhin e organizuar nga shteti në mënyrën më të mrekullueshme. Gjithashtu falenderojmë dhe organet e shtypit edhe të medjes, të cilët e përcjellen këtë dhimbje të thellë, si dhe ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duhet të gjej rastin të falenderoj titullarët e shtetit tonë, presidentin e Republikës, kryeministrin e vendit, kryetarin e Kuvendit Popullor, si dhe të forcave politike, kryetarin e Partisë Demokratike. Në emër të familjes së madhe Hoxha dhe të komunitetit pukjan, falenderoj organet vendimarrëse për shpalljen
e oficerit Sajmir Bilbil Hoxha, dëshmor i kombit në Vorrezat, ku prehen dëshmorët e kombit, bri bashk e advetarve më të shur si figura të flijur për interesat adveut dhe të poplit. Për të ndërruar kujtimin e dëshmorit Sajmir Hoxha, u ftojmë të marrim 1 minutë heshtje. U preft i qetë në dhënë e kësaj toke të shenjtë memorial të historisë së kombit shqiptar. Ju falemnderit, i falemnderit ministrit dhe drejtorit të policisë shtetit për këtë ceremoni kaq madhështore me marrjen e bijve më të shur të forcave tona të policisë dhe të marrë qyteti Tiranës, të Trevës, Pukës dhe të rrethave ku ka shërbyer Sajmiri. U falemnderit. Faleminderit zoti Sula. Ftojmë për të mbajtur fjalën e rastit ministrin e Brendshëm zotin Blendi Çuçi. E nderuar zonja Isiana, të nderuar zonja Raze e zoti Bilal, të dashur familjar, të tjerë dhe miq të nënkomisarit Sajmir Hoxha. Kjo është një ditë të jetë e trishtuar për ju, familjarët dhe miqt e Sajmirit, por edhe për gjithë ne dhe kolegët e tij. Ju humbët djalin, burrin e babain tuaj të shtrenjtë dhe ne të gjithë humbëm një njerit rrallë, një funksionar shumë të mirë të policisë shtetit, një koleg të përkushtuar dhe të ndershëm, një punonjës fisnik në mbrojtje të rendit e të sigurisë së qytetarëve. I rritur në një familje të nderuar në Pukë, i arsimuar në Akademinë e Rendit Tiranë, Sajmiri la kudo ku punoi, në Tropoj, Shkodër, Tiranë, Lezhë, përshtypjet më të mira si një punonjës policie i drejtë dhe rigoroz në zbatim të ligjit, i qetë dhe i komunikueshëm me qytetarët dhe i dashur e bashkëpunues me kolegët e tij. Humbja e një kolegu dhe njeriu me vlera të tilla është veçanërisht e rëndë, por është në të njëjtën kohë edhe një detyrim më shumë për të nderuar sakrificën e nënkomisar Sajmir Hoxhës dhe të gjithë dëshmorëve të tjerë të adheut në radhën e policisë shtetit. Ndaj, në emër të qeverisë dhe në rolin tim si ministër i brendshëm, ju siguroj për përkushtimin ton të plot dhe pa kushte për të vazhduar me vendosmëri luftën kundër krimit dhe kundër trafikut të lëndëve narkotike dhe për të çuar përpara, pa u lodhur, përpjekjet për forcimin e sundimit ligjit dhe sigurisë për qytetarët. Të dashur familjarë të nënkomisar Sajmir Hoxhës, në këtë ditë dhimbje të pamat, ju jemi afër me gjithë zemër. Por po kështu, do t'ju jemi pranë edhe në shumë vite që vinë. Do të kujdesemi për familjen e këtij dëshmori të adheut, për 2 djemtë e tij, të cilëve do t'ju mungoj shumë jati. Por nuk do t'ju mungoj kurrë vëmendja shoqërisë dhe shtetit për mbrojtjen e të cilave nënkomisar Sajmir Hoxha dha jetën në krye të detyrës. I paharruar qoftë kujtimi i dëshmorit të adheut Sajmir Hoxha. Preu në paqe i dashur Sajmir. Faleminderit.